think that's a decision for the Albanian government to make. Mendoj që ky është një vendim që duhet ta marrë qeveria shqiptare. One thing is very clear. We support Albania's right to enforce its laws in its own country. Por një gjë është shumë e qartë që ne mbështesim të drejtën e Shqipërisë për të zbatuar ligjet e saj në vendin e saj. And there are certain terms that apply to the presence of any guests in your country, and guests should be respectful. Ka gjithashtu terma të caktuara të cilat zbatohen për çdo lloj mysafiri në vendin tuaj dhe këto duhet gjithashtu të zbatohen prej tyre. Duhet t'i respektojnë ato.